Janë një opsion. Ka shumë ndjenja dhe shumë shikime. Secili nga ne me gjithë një opsion. Ti pyet Selin tash se s'po. O Koço. Shuj e Selin. Vlerat janë të shtojnë të gjitha gjërat. Koço. Ti Ardit. Çfarë po shku tash këtu? Selingim po. Propozimin. Do Po shpina Selini do më marrë martu. Faleminderit shumë. Po. Shkruaj se s'di më shumë mirë. Po. Kjo më kjo është, kaq e thjeshtë. Dhe a pranon, as pranon. Tani, një çift që dakorcohet për të martuar është Gimbo Selin. Selin, Jep një letër një personi dhe shkruan dy emra ai. I mbledh ti ato, po njësoj Jo, pra, funksionon jo, më jo. vlla. Se cili. Po mirë, tash do të martohet njëri me mua? Po jo. Se po e bëj kështu. Se foli kjo, ta futi ai aty, rri orti. Ta futi ai aty. Selin ju a ka fut gjitha. Ja, mere, mere. Selin që pyet fare, i mori vota, ju dha Gimbo, vota. ti tash kë propozon? Jeni në rregull, shkruaj merre edhe ti. Po shkruaj dhe unë, Po. Përfundimisht kur nuk u martuat, ju tani keni një super show, jeni kot. Pra se cili. Unë zgjedha njëri për të. Unë s'martohem. Ka të drejtë që them unë s'u martova. Nuk u martova. Greta thu jo, okej? Greta do të martohesh.